Kolegu Unar Sarusta për këto zhvillime sot për 6 deputetët me emra e kishim edhe pak më parë, por edhe për seancën e parë të Sali Berishës dhe jo vetëm, që është me datë 24. Arsen, përshëndes, këto dy momentet që ndrojmë pak së bashku, që t'i bashkojmë edhe bisedës në panel. Media ida në fakt prokuria posaçme e krijuar pikërisht për të hetuar krimin e korrupsionin, por e shkeljen e ligjit të zyrtarëve të lartë. Prej më shumë se sa 3 muaj është në një mbi ngarkes nga kallëzimet penale me përmbajtje më shumë ti politike. A është një strategji e politikës për të bllokuar prokurinë posaçme apo është një drejtë e tyre për të shfrytzuar këtë hapësirë ligjore? Ajo që ka rezulton fakt është se policia e shtetit nuk është për herë të parë e cila bën një kallëzim penal ndaj deputetëve, përkatësisht këtë herë jemi sërish ndaj Gazmend Bardhit, sërish ndaj Flamur Nokës, nga ana tjetër ndaj Dash Sulës, Luan Baçit dhe Soriana Kotes, po ashtu edhe ndaj deputetes. Duhet t'jetë sa i mirë Korreshi aty. Kushtimi punojse të policisë, por edhe të paktën për sa i përket ditës së sotme, Korreshi nuk më rezulton, por gjithsesi ndoshta Korreshi ka qenë edhe herë të tjera, ishte tek djegje e karrikeve, kallëzimi penal, rezulton po ashtu edhe deputetja Elda Hoti, e cila në ndryshim nga këta kolegë të saj, ka edhe përdorimin në mënyrë jo ligjore të lëndëve helmuese. Në fakt është pak ironike referuar një foto ditës djeshme që ka qarkulluar në media apo rrjetet sociale, ku lënda e përdorur nga deputetja Elda Hoti afrohet në hund për të nuhatur nga ministri Igli Asani, nga ministri Ulci Maja dhe nga ministri Ervin Hoxha, të cilët të paktën dëmtime nga lënd helmuse deri në këto momente nuk ka pasur. Policia ka referuar si një lënd pa identifikuar dhe kërkon që ta identifikoj s'pak. Nga ana tjetër, vetë Partia Demokratike ka kallëzuar penalisht sekretarin e përgjithshëm parlamentit Zondi Genci Gjonçaj, po ashtu edhe deputetin Plaren Dreca. Sërish policia e Tiranës, këtë herë në prokurorinë e Tiranës, por po ashtu edhe SPAK, kërkon që deputetët Nallbati dhe ish deputetët për politikanët Klevis Balliu, Klodian Bajrami, Ilir Tusha, Astrid Hysa, Sokol Ndoja të mbajnë përgjësi penale për organizime të bim paliqëm për manifestime e mbajtur ditën e djeshme tek bashkia kryeqytetit. Duket se arena politike ka përfunduar në dyert e drejtësisë, pra në thonjza është kthyer në far parlamenti, SPAK dhe prokuroria e posaçme, pasi politika të gjithë veprimet që bën në tembullin e demokracisë si përkthen më pas në kallëzime penale. Ka nga të dyja palët për hir të vërtetës, zonja Vokshi ka kallëzuar Plaren Drecën, por Genci Gjonçaj duke deklaruar se kanë penguar hyrje në mënyrë të ligjshme të deputetëve të cilët nuk kanë pasur masa penalizuese për të ndjekur punën e komisionit hetimor përkatësisht atij të sterilizimit. Janë këto kallëzime ku duhet s'pak të jap një përgjigje. Masivisht kallëzimet për tilla vepra penale janë pushuar, nuk dihet si do të veprohet këtë herë kur policia thotë se është vepruar në mënyrë të ligjshme, por nga ana tjetër ende nuk ka një përgjigje se pse ishte nevojshëm ditën e djeshme në perimetrin e parlamentit prania e forcave të ndërhyjes shpejt, e cila është kundërshtuar edhe nga drejtuesit e gardës. E kuptova. Ndërkohë edhe diçka tjetër shkurt që lidhet me Sali Berishën datën 24 dhe pastaj do të përshëndes. Është në fakt teksa edhe politika edhe në panel ju e kishit që një ndër kërkesat është lirimi i mënyrë me njëherëshme i zotit Sali Berisha, ish kryeministri dhe kryet Partisë Demokratike aktualisht. Nga ana tjetër, drejtësia ka hecur me hapat e saj pas kërkesës së prokurorisë posaçme për të nisur gjykimin, është vendosur dhe Fiorella Davidi ka vendosur tashmë datën 24 tetor për seancën e vlerësimit të hetimeve paraprake. Në rast se gjithçka është korrekte veprua nga prokuroria posaçme, kjo gjyqtare do ta kalojë për gjykim, por janë të gjitha versionet. Ajo mund të pushojë akuzën, mund ta kthejë pas për plotësim hetimesh, e nga ana tjetër mund ta kalojë për gjykim dhe 24 tetori do të jetë edhe seanca e rëndësishme për shkak se mbrojtja dhe vetë zoti Berisha kanë të drejtën për të revokuar dhe kërkuar revokimin e masës së sigurisë atë të arrestit shtëpiak që rëndon aktualisht ndaj zotit Berisha. Faleminderit Arsen për këtë ndërhyrje dhe për mënyrën si sollet përmbledhura gjitha këto zhvillime.